informat nga ju, e shpjetova me vëmendje dhe mua nuk më pason, nuk më pason nga vetë fakti që një klubin e prodhuesve që është një organizatë jo qeveritare me 8 ose 9 kompani antare me një qasje antiot që nga themelimi dhe një proces i tillë absolut nuk më pengon dhe nuk më befason. E vërteta është që Kosova është në drejtim të integrimit në familjen evropiane, nuk mund të ketë integrime vetëm nga dimensioni politik, por edhe nga dimensioni ekonomik, dhe në këtë drejtim do thot partneriteti dhe avancimi i bashkëpunimit ekonomik në rajon dhe me gjërë është mos i domosdoshëm. Ju dini farë mirë që jemi pjesë e procesit të Berlinit, jemi pjesë e marrëveshjes CEFTA, jemi në shfuz të marrëveshjes për arsim stabilizim, dhe në qoftë se dikush kërkon që ne do ta bllokojmë ose do ta pengojmë dikon tjetër pjesë në panajirin ndërkombëtar Prishtina 2018 është një dëshirë që nuk mund të realizohet. E vërteta është që pjesa dërmuese e këtyre kompanive, të cilët derdhin lot krokodili, pse nesër pas ka kompani të shumta nga Serbia, partnerët kryesorë kanë në Serbi. Pjesa dërmuese e tyre, targat e veturave i kanë me tabela KS dhe 90% e këtyre bizneseve posedojnë pasaporta të Serbisë. Është vërtet utopike që të komentohet një deklaratë e tillë kur tentativa për të degraduar aktivitetet e odës ekonomike kanë qenë edhe në kaluarën nga klubi i prodhuesve në veçanti nga zoti Panja, por duhet të kuptojë zoti Panja që nesër Prishtina do të jetë kryeqytet i Evropës sa i përket ndodhive ekonomike, nesër Kosova do të promovoj vlerë dhe avancim të partneritetit si shtet i barabartë në rajon dhe mbi të gjitha do të lëshohet një mesazh i qartë se jemi në rrugë dhe në drejtim të integrimit evropian në familjen evropiane dhe mbi të gjitha do të jetë një hap ku do të përmirësohet percepcioni dhe imazhi i Kosovës përballë vendeve të tjera në botë të cilat e dëshirojnë një gjë të tillë. Ajo që ka neve na shqetëson si odë ekonomike është fakti deri kur do të humbim kohë për ta zbukuruar të kaluarën dhe shesim patriotizëm folklorik, kur pjesa dërmuese e këtyre që ankohen kinse në këtë panajër, para ditë bëjnë biznes me serb në Serbi, bëjnë transakcione të ndryshme dhe po të njëjtit vinë në Kosovë në mbrëmje dhe shesin patriotizëm folklorik. Dhe gjëja e vetme që e pëngon klubin e prodhuesve është fakti që ma nuk kam shefësi në të bërit biznes me Serbin, nuk ka do të transakcione fiktive dhe gjdo gjë është legale. Dhe në qo se dikën e pëngon transparenca, e pëngon promovimi i vlerave të ndërmarrësisë kosovare dhe e pëngon integrimi i Kosovës në dimensionin ekonomik të familjen evropiane, është problem që ata duhet të mirë me këtë problematikë. Në lëvizimin e ty me këta veç i ka nësejt vështështit që ju kryon bizneseve kosovare për të kryon biznese me të më thënë rinë biznes edhe me Serbi. Ndërkaq, a mund të neve veç pak ma shumë në atribu që që kanë fitu këto kompani vende, që është siguru vende në panajet? Në rend parë du të kuptohet që problematike me të bërit biznes me Serbi nuk e ka fillu klubi i prodhuesve, po me këtë temë miret oda ekonomike me vitet të tëra, se derisa klubi i prodhuesve është një vjetë që është themelu, oda ekonomike si vjetë kremton 55 vjetorin, dhe dyta nuk ka bariera për askën që tjetë pjesë në këtë panajer, sepse është i hapun, është për gjithë ata që shprejnë interes dhe në këtë drejtim letë argumenton dikush një barierë që ka pas. Mi po ne nuk mund t'i shërojmë komplekset e tyre, nuk mund t'jemi pjesë e atyre që tentojnë t'a blenjë t'kaluarën dhe t'a përmirësojnë të kaluarën dëshim të tyre. Se nesër në panajirë, shtandet më të vizituara do t'jenë mua ato të kompanive sërbe, sepse gjdo njëra prej tyre që do t'jetë në panajirë i ka të pakten 5-6 partner në Kosovë dhe pjesa dërmuse e partnerve tyre kompanive po e them me përgjësi morale, profesionale, jo në muantarë të klubit të prodhuesve. Zëtri Gërgjani, ju pak në komunikuar, në shta e këllë të zu, ju kanë së mu, po të citoj, duhet të cikë që misioni jo të ekonomike të vendit është përnuvimi strategik i interesave të qëllimit ekonomik të vendit, e jo përnuvimi interesave personale të kujtë të qofshin atë. Në rend parë nuk ka të bëjë këtu me asë një promovim personal. Në fundit nesër promovohet Kosova dhe Kosova nuk është e imja, Kosova është e gjithve. Mi po edhe kjo komunikat dhe kjo formet shkruarit e dëshmonë vëbeksin intelektualit të atyre që kanë shkru këtë komunikat. Ndërka që akini një mesaj për biznesit kosovare, këta i kam fëtu me bojkotu? Panajri është i hapun, kur donë me marë pjesë, me hynë garë, me vlera, me kvalitet dhe me cilësi, është i misardhën. Nërsa unë e di që një klubi tili produzi ka
8 deri në 12 antar. Mirpo, ataket të tilla ne kemi pasur në panira të tjera, por definitivisht hovin dhe rrugtimin e Kosovës drejt familjes europiane nuk mund ta ndal askush, më së paku klubi prodhuese. Lutem. Veç një kusht.